Vizit duha kalojnë pak edhe të njëjarit që është regjistruar në Torovicë një sherë me zdy komshive, apo jo? Po, ka patur një konflikt për motive e pronësie midis dy personave dhe përpasoj njëri për tyre ka mbetur i plagosur me një mjet prerës nga ky konflikt, pra që ndodhi rreth orës 17:35 minuta pikërisht në zonën e Torovicës të njësisë administrative të Ballëndrinit në Lezhë. I plagosur u dërgua menjëherë në urgjencë për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës. Fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që tashmë policia pak minuta më parë ka nisur edhe njoftimin zyrtar në lidhje me ngjarjen. Bëhet me dije se nga veprimet e para hetimore të kryera nga grupi hetimor dyshohet se 47 vjeçari është goditur nga shtetasi SB dhe djali i tij shtetasi NB gjatë konfliktit fizik mes tyre. Pra kemi të bëjmë me një 47 vjeçari i cili ka mbetur i plagosur, po nga konflikti është dëmtuar lehtë dhe shtetasi NB i cili pas ndihmës mjekësore do shoqërohet në komisariat për veprime të mëtejshme procedurale, ndërkohë që gjithashtu po nga veprimet e para hetimore dyshohet se këta shtetas kanë thyrë dhe gjamin e parë të automjetit në pronësi të 47 vjeçarit. Pra kemi dy persona të cilët kanë mbetur të plagosur nga ky konflikt mes tyre në zonën e Torovicës në Lezhë, ndërkohë që njëri prej tyre është në gjendje më të lehtë dhe pas ndihmës së parë që ka marrë pikërisht në urgjencën e spitalit rajonal të Lezhës, po shoqërohet në ambientet e komisariatit të policisë ku do t'ju ndihmohet edhe veprimeve hetimore dhe marrjes në pyetje. Por ajo çfarë duhet theksuar është fakti se ngjarja ka ndodhur për motive pronësie, ndërkohë që po punohet dhe vjojnë kontrollet për kapjen e shtetasit SB, i cili pra është i përfshirë në këtë konflikt së bashku me djalin e tij, ky fundit pra e beti edhe ky i dëmtuar nga përplasja mes tyre, ku është përdorur edhe një mjet prerës, ndërsa në zonë vjen që të ketë forca policie të cilët po shtrojnë kontrolle me qëllim e kapjen e personit që përmenda pak përsipër shtetasit SB. Mirëvisit të falenderoj për gjithë detajet që lidhen me ngjarjet që ka ndodhur ditën e sotme në Lezhë. Faleminderit.